Kishte marrë dhe për të kryer punime pranë shtëpisë së saj në Vlorë, por një zonë është shëkuar kur bashkë me materialin ka gjetur edhe disa eshtra njeriu. Ngjarja ka ndodhur në lagjen Kushtrim, ndërsa policia tha se është njoftuar nga zonja e shtëpisë për gjetjen e mbetjeve të cilat dyshohet se janë të njerëzve. Shtetasia IJ ka deklaruar për mediat se ka parë kafkën e një njeriu dhe mbetje të tjera kockore. E kafka e kokës. Që ishte aty? A ishte aty dhe ca eshtra të tjera. Që ndodhesh? A i ta gogjave oti? Si, e ka për një dy javë, po një dy tre javë, po bënë. Edhe mori ca, a i e futja ty të shpia, edhe tjetër e latu se nuk e përdohet e. E ka marrë diku tjetër ka për? Diku tjetër e për makinat. E ka si o makinat? Bravo, makinat. Po se ku e kanë marrë dashi nuk e di, po... Mbetjet e gjetura janë dërguar në institucionin e mjekësisë ligjore për ekzaminime të mëtejshme, ndërsa pritet që të saktësohet tipologjia e tyre. Teksa dyshimet janë në disa pista, burimet brenda policisë së Vlorës pohojnë se nuk përjashtohet as mundësia që në themelet e ndërtimit nga është marrë dheu të ketë qenë varri lashtë, i cili është zbuluar si rrjedhoje punimeve. Në fillim të prillit, edhe në një zonë të Kurbinit u gjetën një stasi eshtrash njerëzore, ndërsa pavarësisht ekzaminimeve, ende nuk është bërë mundur që të identifikohet personi që i përkasin.